lënduar, Hyseni publikon sërish një status prekës në rrjetet e tij sociale. Ka publikuar foton e të ndjerit gjithashtu dhe disa vargje mjaft të thëna dhe të ndjera nga Hyseni, por ajo që ne kemi vënë re ditën e sotme. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ërsa i ka publikuar emrin dhe mbiemrin e personit të vdekur, ai quhet Fatjon Ramaj. Dhe nga kjo që ne shohim, është se të dy ata janë në të njëjtin mbiemër, pra Bushi i drejtohej vëlla. Nuk e dim nëse personi i cili ka vdekur dhe ka kishte një gjashmëri goxha të madhe me Hysenin, mund të ketë qenë vëlla i tij ose ndonjë i afërm që Hyseni e ka konsideruar si vëlla. Nuk e dim çfarë raporti ka pasur Hyseni me të ndjerin, por dim të themi që nuk qenë ka shoku i tij, por një person i familjes dhe shpresojmë shumë që këto ditë të vështira për Hysenin të kalojnë sa më shpejt.